Hadithi dhe kuptimi i tij. Imam Aliu paqja qoftë mbi të ka thënë: më e mira e besimit është amaneti dhe më i shëmtuari i moralit është tradhtia. Në këtë hadith, Imam Aliu paqja qoftë mbi të na mëson se besimi nuk matet vetëm me adhurime apo fjalë, por me besnikrinë dhe përgjegjësinë ndaj asaj që na është besuar nga Allahu dhe nga njerëzit. Amaneti përfaqëson kulmin e moralit islam, ndërsa tradhtia është fundi i tij. Aty ku ka tradhti, imani dobësohet ose zhduket. Tradhtia nuk është thjesht gabim personal. Ajo prish marrëdhëniet, humb besimin dhe rrënon themelet e drejtësisë. Besimi më i lartë shfaqet në ruajtjen e amanetit, ndërsa rënja më e madhe morale është tradhtia e tij, pra tradhtia e amanetit.